Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Vendimi Olta Gixharit për të lënë në mes lojën në Big Brother VIP shkaktoi goxha reagime në rrjet pasi aktorja ishte një ndër pretendentet për në finale dhe pse jo, edhe për çmimin e madh. Dhe si një ndër banoret më të komentuara në shtëpi edhe jashtë, pjesë e diskutimeve u bë te bashkëshorti i saj Dori. Së fundmi ai ka folur në një lidhje telefonike në e diell, ku pyet se çfarë mendonte për njerëzit që thanë se nuk ishte ai që kishte shkruar letrën Oltes. Njerëzit kanë të drejtë të mendojnë çfarë të duan, nëse mendojnë se nuk e kam shkruar unë, le t'ja hapin dikujt tjetër meritat, nuk ka problem. Unë nuk dua të njihem si një shkrimtar i mirë, u shpreh ai. Mëtej Dori u pyet se si është dukur loja e Oltes brenda shtëpisë. Kam qenë pak i mërzitur në fillimet e saj, pasi për çështje të situatës, u ndodh në një pjesë që do dilte keq me se s'bën. Pasi u bë një tip hakmarrje mes dy gocash dhe njëra do dilte keq. Nga ai moment i mori loja mbrapsht, por e ka rikuperuar, u shpreh Dori. Ndër të tjera, bashkëshorti Oltes u ndale dhe tek Luizi, teksa tha se ai në atë lojë është perfekt. Luizi në atë lojë është perfekt, nuk ke çfarë të thuash, u shpreh ai. Kujtojmë se mbrëmjen që Olta u largua nga shtëpia në momentin që Luizi po e përqafonte, i tha në vesh që t'i kërkonte falje Dorit nga ana e tij dhe nuk duhet harronte se kjo është thjesht një lojë.